Ku është Anita? Ku tjetër? Anita për në dëgjën? Po Abaz, apo më dëgjën ju mësajt? Po të dëgjën sot shumë mirë. Fillimisht po ju thë mirë mbrama. Fillimisht mirë mbrama për të kejt, për kejt shikusit edhe për kejt ata që në studio. Pasi që nisër është fest, sot kemi ardhë, me këshirë për afërsisht si po përgatiten edhe si po i presin festat, kemi ardhë të hyllia që da në gjenë dhe në bregun e djelit. Të kemi edhe zonjën hylla, cila është vetë ajo që i bëjnë, për shëndetja. Shëndetje. Fillimisht, po du me të pyjtë mas pare, sa është e lëshme kjo ko për juve? Kjo e lëshme shumë. Sidomos baklava tradicionale janë shumë të lodhshme dhe kanë shumë punë edhe kërkohen shumë. E përveç baklavave, çka tjetër kërkohet nga... Une tani ka ndoshta 10 ditë që i kom lanë tjerat gatime, do më thonë brumra tjera, për shkak të baklavave, se kërkohet shumë flia, kërkohet shumë mantia, gjitha llojet e piteve i gatujmë, të gjitha ju pëlqejnë. Kështu që tani jemi vetëm me baklavat e bajramit, ku të gjithë klientët i kanë marë. E sa, po është e fështirë kjo ko për me imbri krej këto porosi, edhe që më nashtë amunim i poqat? Nuk është, fështirë është, nuk është e letë as pak, por me vullnet, në qofë se ki vullnet, edhe në qofë se ki pasion, edhe nëse donë punen, jarin. Qka tjetër në ashta përveç batlove dhe përësive tjera? Qka kishe preferu që tjetë në ashta edhe me përësit? Një mbesir që i kini pak ma përqefi, po që kishe po atë qef me përësit? A mbesir ati du të gjitha, por batloven e du ma shumë. Ma preferu, ja. Edhe për bajram batlova me preferu, ja, edhe kërkohet shumë. Përveç bajramit, apo ka një fest tjetër që porositen? Po, është vitiri mirë, po baklavat porositen çdo herë te unë. Çdo ditë ka baklava, sepse me marrin për ahengje të ndryshme, darsma, krajgjegje, fjarnusje, se di. Besoj që pasi ka porosit shumë ta, sa ku para prakisht preferoni ju që tjertë me porosit? Si edhe më falë edhe njëherë se nuk e kuptova. Masi që ka përësit shumë ta si domës në përfesta, sa ko para prakisht preferojnë? Unë e tash për këtë bajram 10 dit i kom bo këto baklava, mas par i kom bo 5, mandej jënë bo baklavat, 5 i kemi të holu, pëllim, tani kemi bo baklavat tjera jënë pjekrejt. Nashkon është ta 10 dit, pjekja vetëm, 10 dit, a 5 i bojmë edhe maheret. Besoj që kjo koha pandemis ka ndiku, edhe pse është koza, ka ndiku pak. Tani pandemia është lanë dhe tani këtë bajram kemi pasë ma te për punë, ka në ardhë grupe qartë dhe se zakonisht bajrami i Ramazani, dhe më thonë, kur agjerohet aj bajram ka gjithë mund ma shumë punë, por edhe këj bajram ka pasë shumë përshka këse ka në ardhë grupe qartë, edhe është puna që dy vite në shtas kanë qenë, pra ndej kom pasë ma tepër këtë herë. Fajmë dirë shumë për kohën. Fajmë dirë se dhe jube. Unë e përdo që ndrisën edhe a bazin, me këshirë pak. Po, po. Na deshte me polosit për nesër, për emision, me napru do baklav, po që shtregoj hylla, 10 ditë për para është dashme polosit. Pyta, jemi vonë? Ta në studio po pisen, a jeni zonë nëse do në buni porosi për nesër, për nështë e nishen? Muni nesër, në dy ditë i kom pushem, po mujnë ma orë, veç të du të me thirë në telefon. Edhe unë e kur e kom kuhën e lirë, ose kur nuk kom musafir, se mujnë me marë musafir. O, s'po dojnë asë me të këtë. Këtu që muni me thirë në telefon, edhe unë e boj një shka për nesër. Po, fajnë dire shumë.